edhe me Andi Lilën, me futbollistin e kontarës, edhe me Patik Kasamin, futbollistin me origjin shqiptare që luante te Olympiakos, i ka ndodhur që kanë bërë këtë simbol dhe ka pas të njëjtat reagime dhe përsëri opinioni ka qenë kintar në dysh, por gjithsesi nuk ka pas atë agresim. Po ka pasur dhe Andi Lila dhe Pajtim Kasami me Olympiakosin, i mbajmën të dy rastet. Po, dhe prap kanë shaktuar reagime. Është një psikoz të një pjesë e shoqërisë, e cila mund të jetë në gjitha shoqërit ballkanike, mund të ketë secila psikozën e vet. Është edhe kjo një psikoz, besoj që të gjithë jemi mësuar tashmë që të jetojmë edhe të suportojmë edhe psikozat që ndoshta neve na bëjnë përshtypje. Dhe një pyetje, Goro, dhe të lutem më pas mund të qëndrosh pak në linjë të na ndjekësh dhe mund të kesh nevojë të ndryshosh. Një pyetje të fundit. A rrezikojnë realisht këta të ri të dënohen apo thjesht janë përdoren politikisht për një debat që lidhet më shumë me interesat e brendshme greke sesa realisht me marrëdhëniet Tiranë-Athinë? Pra rrezikojnë vërtet dënohen? Në fakt kjo është temë shumë interesante e cila nuk është trajtuar as pak, kërkojnë edhe pak njohuri juridike me thënë të drejtën. Unë si gazetar me thënë të drejtën nuk e argumentohet që bërja e një shenjë, qoftë kjo dhe shenja identitetit të shqiptarëve, mund të përbëj vepër penale dhe rrezik integritetin kombëtar, por gjithsesi mendoj që e ka në dorë drejtësia, ata janë paraqitur prokurorin ushtarake, drejtësia ka dhënë një shembull shkëlqyer të paanësisë me ndalimin e ekstradimit të 8 ushtarakëve turq. Besoj që me të njëjtin objektivitet do të shqyrtoj edhe atë rekrutëve shqiptar gjithmonë në rastin e çështës do të arrijë në gjyq. Po familjarët e tyre si kanë reaguar? Të rekrutëve. Blet, besoj që çdo prind nuk do të donte që të gjendej në një situatë të tillë, aq më tepër që tashmë fëmijët kërkojnë që ushtrinë ta bëjnë në vise shumë të larta dhe ta kalojnë jashtëzakonisht vështirë atë 9 mujor. Si gjithë njerëzit kanë fjalën e lashtë që halli shkatroi gjithçka, po kur i ra njeriu, njeriu e duroi dhe ata po durojnë sepse nuk kanë çfarë bëjnë tjetër. Faleminderit atëherë Goro, shpresoj të qëndroni në linjë, nuk e di regjia se mund të kemi ndonjë nevojë tjetër sërish të lidhemi. Të falenderoj gjithsesi. Curri. Po. Ka mundësi që